Roza do ta prek vrerin e kësaj gote. Si vëlla i vogël, po më gjuhet në qaf i gjithë sherri i kësaj bote. Si lypsar, dorën mbaj. Ti nuk je e shtëpia ime, dhomë për gëzime. Ti nuk je e vendi i gjakut dhe konakut. Jo, nuk je e jeta ime. Si kur molle kalbur, tjera që i prish, është mërzia ime. S'mbretëron respekti kur njeri u qohet pesh. U dogjëm si me zjarr benzine. Si lypsar, dorën mbaj. Ti nuk je e shtëpia ime, dhomë për gëzime. Ti nuk je e vendi i gjakut dhe konakut. Jo, nuk je e jeta ime. Shtëpia ime, dhomë për gëzime. Ti nuk je e vendi i gjakut dhe konakut. Jo, nuk je e jeta ime. Jeta ime. Faleminderit. Zonja dhe zotërinj, mysafir të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin ton dhe t'juajin në Odeon. Mirë mbrëma, Naim, mirë mbrëma, Teuta dhe Viki. Mirë mbrëma për gjithë ju. Mirë mbrëma të gjithëve, mirë mbrëma Kosovë, mirë mbrëma Shqiptar, ku do që të jeni e nga do që të jeni. E ja ku jemi bashkë, jemi këtu në sheshin e fjalës të mirë, të mirë të bukur, këtu në Odeon, në Radio Televizioni 21. Shtëpia ime, Dhomë për gëzime, ti S'është për nuk ty. je. Nuk vlen kjo për ty. Në realitet sonte shkon më mirë. Erdh pranvera moj, çeli qershia, unë rri tuj menu. S'ka halle, ka vetëm gëzime. E, ja ku jemi bashkë. Jemi këtu në sheshin tuaj, në sheshin Odeon. Me një skenografi tërë glamur, dhe kur flasim për këtë glamurozitete, për këtë pregaditje, sigurisht që në vazhdimësi, pa humbur kohë, falenderojmë ata që janë suporti ynë i fuqishëm, e mbështetja ynë e mirë, sponsorët tanë. Po, Naim, për mua sonte është për kujdes një vajzë fantastike, e cila sapo ka diplomuar në Akademi? Në Akademinë e Dizajnit. Melisa Melisa Zeqiri. Zeqiri, në të cilën e falenderoj për veshjen time sonte, të cilën e gjeni në rrugën Muharrem Fejza dhe e kontaktoni në numrin e telefonit 123 940. Amo 044. Po, 044 dhe e gjeni në Instagram meliza.zeqiri. Meliza Zeqiri. Fustanet cilat mundeni me i porosit, do me thonë me kërkesat e juaja, po dhe me qëra. Dizajne fantastike. Po. Meliza Zeqiri. Ne ecim tutje, edhe këtë javë, si çdo herë, në këtë vikend do të kemi shumë gjëra të bukura, do të kemi humore, këngë, do të kemi mysafir tepër të veçantë, që na vijnë anë e anë botës. E bukura është se edhe përmes humorit, satirës, alegorisë, do të sjellim edhe gaz, edhe gjëra të bukura, edhe përmes këngës, edhe përmes bashkëbisedimit. Do të njohim rrugë të reja, të suksesshme, pista të ndryshme të sukseseve në jetë. Po që të mos humbim kohë. E kaluam një javë të bujshme edhe një javë me plot ngjarje, akoma jemi nën ethet kush po e bën qeverinë, si po bëhet, a po e bojnë, a s'po e bojnë, e kështu, kur po na kujtohet Ukraina, o bo bo, e lëne mo Trumpi, që thojmë, çka do të na thot, e çka do t'i themi, si do t'i përgjigjemi. Um, ndoshta dhe s'na, s'na, s'na takon fare, vetëm na çon fjalë, edhe rregullojmë. I bëjmë gjërat, si do që t'jetë, E le të kënaqemi në këtë të shtunë dhe nesër të dielën në mëngjes në ritransmetimin e spektaklit tuaj. Neve pa humbur kohë do t'ua japim fjalën atyre që për çdo javë sjellin gaz e gjëra të bukura, ju bëjnë jetën më të bukur me humorin e tyre, artistët e humorit Dada Hyr dhe Kulja. O mirë mrama, mirë mrama. Që zemra, prej fillimit, zemër, zemër, zemër. Veç e dini ju që unë gjithmonë ju po, po, ja, po, ose ju them pse s'po tregoni që jeni me Vetëvendosjen me këto zemra. Po ti e di që s'jam, ti e di që s'jam. Edhe sa herë me ta thonë që s'jam. Po dhe s'jam. Po në realitet... Po ka qef na jemi që na njëherë me thonë po, vëlla jemi. Asgjë të keqe nuk ka vetëm, të merremi vesh. Jo, këshira ata Veç mirë është. I plotësoni që ato pretendimet për 500.000 zemra. Po de, po de që ata. Jo po. Ku, ku qa kom ju kallëzu? Jo! Aj, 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 mos ve. Dhe dhe me Kulën me pi kafe. Edhe u bonëm bashkë kafe që ulëm, taman ja nisëm me bo llafe muhabet, pi, po du mi kallëzu, kojshikja jeme, Tup Gani polici. Pa, ker Gani e të gëzu me të qu me kapë në grykë e sene. Ulëm aty, ja nisëm na me njëherë me kesh me to se s'ki qare. Veç kur mu ka kthy, ka dal, ka dal, oj Hyr. Shpejt ta kallëzom, tha, çka tha kojshikja? Tash, o Gani qyqja, kojshikja thash e ka therë burrin 12 herë. Tha, pse tha arsyeja për çka? Tash se u kon ai tu shkel nëpër parket ku e lajke kjo. Tani tha e burgosën, jo më çfarë ti thash, halo po presin mu terë parketi. A unë e pash me njënë, pi tham, thash, a Gani, qa i bone qati njeri që ke me të? Tha, kej, sinqert e lash. Pse? I thash, je hinë të kuqen a se pe a? Je tha të kuqen e pash, po ty jo?